Mbrëma, fillojmë emisionin e 7 të sofrës, tu nga ambjendet e bukura të hotel së pa dy gitarave, dhe unë sot ndjem pak sa ndryshe, jam i rrethuar nga zonjat bukura, të gjitha intelektuale, dhe vetëm unë dhe drejtori i qendrës punësimit shumë e gjatë, për ta thënë, ose për them gjatë, zoti Indrit Buka, jemi meshkuj. Kam nga e djatha ime Altinën, Altina Gjuzi, që është mësuese tek shkolla jo publike Migjeni. Kam Flora Nikollën, që është presidenti Albania Excellence. Kam një kolege, Elitiona Dokën, gazetare shumë aktive në qytetin e Durrësit. Kam drejtoreshën e Sigal Unika Group Durrës, Mimoza Laku, di Mimoza Mele. Dhe drejtoreshën e Spitalit Rajonal, doktor Nadire Kërtushën. Ne do flasim sot për temat që na shqetësojnë gjithve, Durrësin, për qytetin tonë të bukur. Do flasim me forcën më aktive në shoqërinë shqiptare dhe në gjithë botën, që është mbi 50% e shoqërisë. Ka Allahu, ka dhe teorema që thonë në është 1:7, po tash nuk po hyjmë tyre. Në fjalë, normalisht, gruaja është motor. Dhe në Shqipëri ka filluar kjo traditë, 1/3 e parlamentit dhe këtyre zyrave, këtyre janë gjitha femra, apo jo? 30%, pra 1/3, pak a shumë. Nështë ta jemi të vetmin në Europë që i kemi këte, apo ka dhe tjerë? Nështë ta ka dhe tjerë. Po jemi në drejtimin e dorë, në të pikë. Jo, është sinqerisht, është shumë gjë e bukur, sepse normalisht në shtetet që ka pasur drejtim femëror, po të marrin Merkelin apo Thatcherin, apo edhe në një shtet tjetër që unë tashi nuk po mbjen mendje, ka pasur ecurie dhe shumë më të gjatë. Nosha sepse meshkujt i përulin femrave, nuk e di pse. Janë më të zgjuara femrat. A janë më të zgjuara femrat? Femra e përcjell shkollimin dhe arsimin e saj sepse u ajë fëmijët. Dhe normalisht është një vlerë e shtuar. Kurse meshkujt e mbajnë për vete, janë pak më... Janë egoist. Më egoist. Ne e transmetojmë, edhe si nënë, edhe u musim të vete. Normalisht, unë në poezit e mija them që femra rilind kur lind fëmin. Êshtë e vërtet. Edhe dashuri është, forma më e lartë e dashurisë është lindja e fëmis. Mendoj unë, në është ta. Jo, nuk është ta man ashtu. Ha. Femra me kalimin e kohës bëhet më e zonja vetes. Ato që i kam suar fillon t'i japi, sepse ke femra plot që nuk kanë fëmi dhe janë në kryet vëndeve, ose në aktivitetet më të mira e gjitha me rrallë. Ka femra që nuk duan t'lindin fëmi? Jo, se besoj. Unë besoj që për shkak të rrethanave shoqërore që po kalojmë sociale, por edhe trendit femrave që po arrinë dhe po synojnë që të shkollohen, të formohen së pare. Të bëjmë në shumë karierë për para. Po është ty ndoshta a gjatësin kohore për të bërë nëna, në rrasë se më përpara trendi apo tendenca ka qënë që para të 25-tave të t'i këshin bëvur edhe etapat familjare, tashme kjo synon pse jo pas të 30-tave për të shosh, por edhe nga të dhënat zyrtare, nuk është se kjo është vetëm një teori e refiton shoqërora, atë ku jetojmë dhe punojmë, shihet një trend i dëshirës, por hapsirës në radhë parë, që femrës po jebe të hapsirë më shumë në shoqëri, në familje, që ajo fillimisht të zhvilloj aftësitë e saj profesionale për të formuar në arsim, për të hyrë më pas dhe karierës më cilën ajo merë formimin, dhe pas kësaj etape pse jo të kryoj edhe familjen edhe bazë në saj, sepse nga dojtë shkojmë në vëndin tonë bërthama e shoqërisë nga shpremë. Unë ardhë dhe thëve që në shekullin e 21 cilin e jetojmë, në shekullin e pragmatizmit, në shekullin e frenetizmit, në shekullin e imazhit, në shekullin e gruas, ajo që ne duhet t'japi mesazh është ruajtja e zonjave, e femrave, e motrave, sepse pikërisht duke imponuar për shekull me ato që atash më parë, duke qënë shekull aq frenetik, një zonjë ose një grua nuk mund dalin në mëngjes edhe të këtet në darkë në shtëpi. Sepse në këtë rasnave e kemi shkatruar ato që thatë edhe ju riportritjen e jetës. Që që nuk do të thotë që ne ta frenojmë gruan ose zonjat nga aktiviteti tyre, por se marim masa parandaluse për këtë aktivitet
të gjithanshëm që ne shohim tek zonjat ku do janë sot, unë do thoja se do të bëni mirë. Respektin që duhet kemi ndaj tyre, duhet ta kemi edhe si një prevalent, domethënë pikërisht për këtë që ta thotë. Ka gjetë, më duket se do riurtun sot. Nuk do flasë se ka mori gra. Jo duhet, ashtu si sa është vërtet se dhe ajo që thati ju për lidhje fëmijët, nëse një zonë ka fëmijë dhe jepet të mishë me shpirt për karrierën e saj dhe punon 14 orë në ditë. Pra ju vetë kërkoni. Ju vetë kërkoni të jeni të barabarta. Kupton? Po kërkoni edhe për kujdesje. Po pa ju jeni, po. Okej. Po pse kërkoni çik më shumë për kujdesje pastaj? Përderisa doni të jeni të barabarta me burrin. Ne kemi kërkuar, kemi barabarta. Po. Ne ja kemi arrit, jemi të barabarta. Keni arrit. Të gjitha? Po familja nuk na përket vetëm ne. Normal. Jo, jo, është normal, është kultura. Tani ne atëherë, nëse do flasim për këtë pjesë, i bjen që duhet prisni edhe pak sepse kultura e shqiptarit. Ne kemi qenë 5 vjet në Turqi të veshur me perçe gratë deri syt. Pa kaluam nga bujkë. Derisa të them, këto vitet e fundit, për shembull, edhe përfaqësimi në parlament, edhe përfaqësimi në Këshillin Bashkiake, ka qenë më i madh i gjithë. Këtë Këshill Bashkiake kam çik. Rastin e zgjuarës rajonale po. Nga 17 vjet që jemi në punë, 2 janë burra dhe 15 janë gra. Çeke Beatë të Raledone ti. Në përgjithësi zyrat e burrës më shumë kanë gra të punës. Po mirë, meqense po kërkesat për punë nga janë më shumë. Kërkesat për punë janë aplikimet, okay. Por ama ne shohim që më shumë punojnë gra. Grat janë më korrekte në punë. Po marr një rast. Shumë kërkonin biznesë, kërkonin ekonomiste femra. Mm-hmm. Dhe kisha problem pse femra dhe jo me shkuj, kur kisha djemtëri që kishin marruar shkollat e larta për ekonomik me rezultate të mira dhe shkoj shoh bizneset, ore pse nuk merrni me shkuj po merrni femra? Sepse femrat janë të destinuara 38 orë para kompjuterit në vendin e punës, kurse me shkujt janë të destinuara, kanë dëshirë të lëvizin, dalin pini kafe, takojnë një shok, nuk rrin dot 8 orë stafë në punë të përqendruar. Po në spital dhe janë më shumë grave. Por vetëm është një trend në rritje e infermierëve meshkuj. Infermierët meshkuj, ja? Meshkuj, po. Vite përpara ka pas infermiere gra pa fund. Pa fund. Dhe po thuj se nuk ishte meshkuj. Bile ishte tradit vetëm femrat ishte. Ndërsa tani vitet e fundit, unë për fat jam japë dhe mësim ati tek infermieria. Mhm. Dhe e shof me fjalë që ka meshkuj dhe po thuj se barabartë dhe është një gjë në fakt. Që meshkujt ose çunat e rinj janë më të zotët ose mësojnë, jo janë të zotët, po mësojnë dhe i përkushtohen më shumë. Ne sot kishim një aktivitet atje në spital. Dhe ha, më na bë reklamë atë keq. Ne këtu jena një aktivitet. Ne këtu ishte puna që meshkujt ishin ato që ishin këto kudo ndodhur, e kjo është kisha. Të kudo ndodhur dhe shumë aktiv, shumë të zotët, nuk i bëjnë barë, ashtu bisht punës. Femrat kanë filluar në qik tani. Pse? Është dhe kjo pjesa që thame, ose e thati ju e më shumë, që kanë dhe pjesën e familjes, herë kërkojnë mos punojnë turnet të dyta, mos punojnë turnet të treta, herë kanë fëmijët, herë kanë këto, por që janë shumë dhe me breza ndryshon kjo pjesa. Mm. Brezi që është në qikë më vjetër në punë, e kanë kaluar këtë pjesën e familjes dhe janë më të përkushtuara, nuk kërkojnë të tila. Nuk mund t'i them që janë privilegje, sepse janë pjesë të punës, pjesë të jetës, ajo do të marri fëmi në kopë, është në rronë 4, po në rronë 5, është ajo që ta zonja, që duhet jemi të barabartë dhe në familje. Në momentin që neve duhet jemi të barabartë në familje, atëherë asajo vajza nuk do të kërkoj një vend që tjetë vetëm me një tunë sepse ka dy fëmijë të vegjër. Në që ose ato do të ndimoj bashkëshorti, ose ndo një nga familja që ofë në prindrit e vetë ose prindrit e bashkëshortit, kjo do ishte shumë komode. Pro këtu duhet, mendoj unë, duhet e gjithë familja që të mendoj për mbarvajtjen e kësaj vajze. Se gjithë kemi qenë këshu në treja, gjithë kemi pas një arkesa, gjitha. Por momentin kur ti mendon që ke një ndim, ose kur të ndimojnë, arrin, dal nga dal dhe bëhesh dhe këshu si pjesa jonë që
mund të shkojmë kudo, nuk e kemi më probleme orarin, sakrifikojmë nga diçka tjetër sepse duhet i bëjmë të gjitha tjera. Dhe sidomos nëse burrat nuk janë xheloz, se të kesh gruaj të bukur si puna jote me fjalë mes një të bëjë. Nëse e kisha si batutë, Të gjitha gratë janë të bukura. E kisha si batutë sepse unë kam thënë që të gjitha gratë janë të bukura, varet nga sytë që i vështrojnë. Ndërsa për pjesën e reklamës se nuk është vetëm fizike ardhi. Po normal më tash ja thuaj një poeti, te. Tashi unë e di këtë punë. Ndërsa sa të bukura jeni, sa që nga të bukur jeni, i them atyre ke puna. Sepse mendoj unë të bukur që njëri që punon, një njëri që është me fjalë gjithë kohën pozitiv, të jetë energji pozitive, duket që punon, duket që shërben mirë, duket që ka një nën aty ose një gjysh që i shërben shumë mirë. Imagjino sa e bukur duket dhe sa e bukur duket ajo goca përpara atyre pacientëve që i shërben. Pra nuk është pjesa fizike. Mund të ketë goca shumë të bukura, por që mënyra se si sillen, janë arrogante, janë të papëlqyeshme kështu, atëherë ajo nuk është e bukur, ma nuk quhet më e bukur. Shumë të jam dakord. E bukur, e vërtet edhe në mund të analiz në vazhdim të bisedës me fjalës së doktoreshës edhe në profesionin që unë përfaqësoj në gazetari. Mbas viteve 90 kam qenë shumë të rralla femrat që ne i hym gazetarisë. Do të thonë numërosh me gishta, më të përmend të rutina xhungën, shumë pak. Kurse sot kemi shumë. Por varet se sa. Po jo të gjitha janë tafta. Un prandaj ftova Elitionën sepse më fal që ndërpres unë një sekond vetëm. Ka shumë gazetare që merren për, por nuk janë. Okej. Okej, na fal. Okej. Okej, sorry. Kështu që se, jo, e them atë sepse vërtet duke i takuar normalisht dy shkolla, duke pasur edhe ban gazetar, duke parë një brez shumë nderuar gazetarëve ta se kohë, pavarësisht se si ka qenë koha, por shumë përkushtuar. Shoh, kam qenë dëshmitare edhe brezit të ri të gazetarëve femra që u krijuan pas vite 90 dhe i ballafaqoj të dyja. Shoh përkushtimin e asaj kohe, por ka dhe gazetare shumë përkushtuara, por së kundërta e doktoresha nuk janë të, mund të jenë të bukura, por në profesion nuk janë të bukura. Sepse ato nuk, në momentin kur... Pa jo, nuk është vetëm gazetari, është në çdo fush. Në çdo profesion. Në çdo fush. Prandaj tash në vijnë të fjerës doktoresh. Ato nuk din të japin lajmin, të ose misionin, për cilin ato janë gazetare. Dhe e keni parasysh filmin e famshëm me Michelle Pfeiffer dhe Robert Redford, se si e transformoi atë gazetarin që erdhi me për të dhënë dorë. Po ndoshta dhe thanë në fund fare tha un jam këtu për të dhënë lajmin. Dhe në çdo këndon në çdo profesion. Dhe nuk e ke idenë sa të bukura që bëhen gratë, nëse din ta bëjnë atë profesionin me aq përkushtim ose me dashuri, të bëroj ajo e bërë. Mirë, ajo shpreha pastaj që është koha hipokrizisë e falsitetit nuk qëndron. Në shkuptim. Shumë njerëz nga ato që njohim në jetën tonë përditshme shiten. Hiqen ato që janë. Shëndi pragmatizmi nuk mund këto janë edhe përpasoj ose rrjedhoj e zhvillimeve të vrullshme teknologjike e rrjeteve sociale të cilat janë bërë fasada më të mërshme e rinis që pavarësisht të mirave që mund të sjellë zhvillimi teknologjik, ajo që po sjellë është edhe të këshia që po i bën këti brezi. Sepse po rritet një brez që thjesht ka synim tukjen dhe jo më thelbin, po humbet thelbi, po shkojmë drejt fasadës, askush në një pjesë e mirë të mos i përgjigjësojmë gjërat sepse është normal, nuk mund t'i generalizojmë, jo. Një pjesë e madhe dërmuese femrave kryesisht e gjinisë femërore shkojnë drejt së bukurës dhe përfaqësohen qoftë në për universitete, në auditore, qoftë në pjesëmarrje të ndryshme akademike apo qoftë edhe në profesionet e tyre duke shitur fasadën e tyre dhe jo atë që realisht duhet. Që atë flasin shumë pak me mama. Dhe madje kanë dalë batuta të tilla në përditshmëri që nëse e shef përballë edhe në për rrjetet sociale nuk e bën dot lidhje. Nuk është po ajo. Nuk është po ajo. Mum ka rastis dir me një këngëtar, një mikun ton, nuk po e them emrin, një mikun tim. Ky do bënte një emision me zëra tri, me kështu me valltar, me kështu dhe i vjen një nën, i thot, "Do i bësh një këngë vajzës time?" I thot, "Ky thot, po pse këndon vajza jote? Vajza ime ka një trup shumë të bukur," i thot.
është skandal. Po kjo është e vërteta. Ndërsa un që ta thyem pak. Un kam rastisht tek shkolla Migjeni, do bënim një reportazh me Adin për punë kalamajshu që kishin një orë të hapur. Dhe un ndenja aty me fjalë çik me nefregisën, thash, "Ma kalamaj si gjithë tjerat, si gjithë nxënësit e shkollave." Dhe ngela un. Ato fillun me atë bakekën te dora, mrapa kishin një sfond elektronik, edhe ja bënda i fëmija kështu. Në këtë periudhë, edhe u këthende nga krau tjetër, dhe dilte amfiteatri. Më bëhet mi shikore të beto e mardi, jam malë ngjyër. Dini një historinë e Durrësit, bravo. Si në asë një vënd tjetër. Faktikisht, bëhet një punë mrekullueshme. Përveç lëndëve shkollore që ne i kemi, me inisiativën administratorëve dhe të drejtuesve të shkollës, janë module të veçanta, ku ne i përgatisim fëmijët, ta njohin Durrësin që ta duan. E di pse të ndërpres, dyshe. Atëherë, unë kam rastis, unë jam shumë i pasionuar me historisë dhe Durrësin unë e dashuroj. Në fjalë, unë dua poezinë dhe Durrësin, pastaj në gjë tjetër. Po këto dy e dua shumë. Problemi që ndron që Durrësi, dhe nuk në tekstet shkollore, ti ke shumë pak për Durrësin. Ke shumë pak. Po nuk e di pse akoma unë kam rastisur në një debat publik që shanin kryetarin e bashkisë, pse nuk din qa viti njëri, mi fjali fiste me Tangërdhik, i thoshte, ti nuk e din qa viti është Emilio Durrësi. Ai personi është një nga ato që e ka përdhunu, e ka përçudnu arkeologjin durrësake. Ai personi që i thoshte. Dhe unë, mbas asajt, mora Fatos Tartarin dhe i miullu kemi fillu Durrësi Taverna Adriatiku dhe Fatosi shpjegon historinë e Durrësi që nga lindja e deri ditën e sotme. Pra, në tekse shkollore kjo nuk është, nërsa ta fëmijët atje ka e shkolla... E gjeni se pse janë në të pra. O, dy u knaqa! Në mësusit dhe drejtuesve të shkollës po pra. E motivon këtë gjë, po nuk ke njohë e Durrësi vetë si mësues, po nuk e dashurove vetë, normalisht nuk e merat kurajo dhe kalon deri në... Jo, dole atje sepse është ky brezi i ri. Jo, unë dua të them këtë pjesën, që është ajo që thotë Jona, që brezi i ri ka goxha probleme, por ama, është një gjë, ju dini që unë kam një mbes të vogël që ne adhuroj. Na vdiqem atë mes. Dhe si vjet do shkoj te shkolla Migjeni. Por dua të them këtë pjesën, që ajo është në Kopësht. Do na jepni lekë se përmeni emrin Migjeni. Ajo është në Kopësht dhe edukatorët bëjmë një punë të mrekullueshme që dua t'i falenderoj. Pra, ajo din për Durrësin. Kopsh privat është ai. Dikush ka mundësi me punuke private që ndoshta ka në pagesë. Jam dakord. Dikush ke, por me fjalë, si tek privati, si tek shtetërori, me fjalë un kam shoqet dhe jam dhe vetë, edukatorët janë të përkushtuar. Jo, nuk vlen vetëm përkushtimi aty. Duhet të jenë edhe tekste shkollore që bën shteti më dhiro. Pra, në momentin që ato nuk e kanë me tekse, ato janë të ditura, din dhe flasin. Unë pysë mbesën ti me kusht të amësoj këtë gjëmë ty. Me fjallë, unë e di që tekse, ta jo nuk ka tekse, po unë di tekse të ato, dhe nuk është gjëkundi në tekse. Edhe ajo i din që ja ka thënë edukatorja. Mm. Ose një gjëmë më elementare të fare. Ato bëjnë lojnat, lodrat, flasin këshu, që ne kemi pasbërën kohën tonë, në asë një tekst nuk janë këto. Pra kjo do të thotë që këto zysha janë kaq të përkushtuara, sa me të vërtet që duhet teksti, nuk diskutohet, por këto janë kaq përkushtuara sa dhe atë historinë e Durrësit, mendoj unë, dhe ato që i duhet një fëmije, a këto e përqenë shumë mirë. Dhe për fatë, ky brezi fëmive të vegjën, sa vjen dhe bëhet më zhuar, dhe kështu që do ta vuajmë dhe për një moment brezi, por do të kemi goxha një brez goxha të mirë pasaj. Kjo shumë mendoj. Shumë fisha, përveç se u lutojmë vetë për të përzgjedhur ato materiale që duhet. Dhe e përcjellim tek fëmijët, ne kemi përcjellë edhe prindrit. Bravo. Sepse unë kam se disa materiale këtu i shohim kur të jemi. Në pjesën e tretë do flasim posaçërisht vetëm për ato, sepse unë kam shumë pasion atë pjesë. Do them edhe një gjë që pastaj ndoshta mund t'i vijë keq në një personi, por mos më ashtu fare. Unë jam me mendimin që nëse dikush duhet lavdruar. Nëse duhet kritikuar. Drejtorin unë e kam thirrë sot, e kam thirrë unë, ishim panajir atë ditën në panajirën e punës, dhe unë e ftova sepse marinarët nuk bëjnë shkollë.
peshkatarët nuk bëjnë shkollë. Deti që është pjesa më e rëndësishme e këtij qyteti që ka lindur dhe është rritur me detin, deti sot ka zërin më të vogël në ekonominë e Durrësit. Ka qenë një nga qytetet më të rëndësishëm, po të marim Greqinë, Greqia jeton 1/3 e prodhimit bruto të vendit e ka nga deti. Të gjitha vendet që kanë det, bile Serbia sot po na bën luftë gjithve se do me dalin det. Ne kemi detin dhe nuk e shfrytëzojmë. Gjithsesi, un kam thirr prap mozën drejtoreshën e Sigalit, edhe jo më kot zgjodha vetëm të ishim e gjinisë femërore kjo sofër sot, sepse ka qenë 1 maj dhe 9 maj diro. 9 maj është dita e Europës. Unë mendoj që ne duhet ndryshojmë 9 maj, duhet ndryshojmë mentalitetin dhe nëse ka një forcë që mund ta ndryshojë mentalitetin shqiptar është femra. Është janë zonjat, janë zonjushat. Unë mendoj që shqiptari duke qenë kaq shumë qefli do të ndikohet nga femra. Dhe përfaqësit këtu të kundërshtoj sepse duhet të ndikohet për shkak duhet ndikohet, po jo, një sekond. Shqiptari është patriarkal, nga natyra. Po kjo duhet të heqë. Por pikërisht pa mentalitetin e patriarkalizmit ja heq vetëm femra. Për shtetje, jo për shkak të dobësisë. Po është dobësi, po dëgjoj. Ja, nuk, unë mendoj që aftësia e femrës, normal është aftësia e për ta bërë mashkullin. Unë ulem gjujnë kur putë dirin, pse? Kur putë dorën dirit, sepse unë e kam shoqe për 20 vjetësh, po unë kam knejsi sa e që ulem e dirin e bëjmë muhabete shëqërore, kulturore, social-kulturore, me mozën po këshu, me ju të gjithë po këshu. Pra, qëfar ndodhë? Në një ambjent tjetër mashkullor, tak ndryshon, që futet vazhdësia. Ato që bëni ju me femrat në njëra tjetrën. Që jeni. Që jeni. Jo, pse? Puna se femrat kërkojnë dhe me thënë kanë arritur këtu ku kanë arritur. Unë jam këshillin bashkiak, kantare këshillit bashkiak. Dhe ne në këshillin bashkiak kemi krijuar aleancën e grave bashkiake, këshilltare bashkiake. Dhe burrat asnjë vend nuk e kanë bërë këtë aleancë. Ne, okej... Po që ke rëta me bëba leandë, burra dhe leandë? Se, e ka... Kështë burra, në kuptimin e mirë të fjallës, mund ketë një emër tjetër, por me fjallë... Kuvëndi burrave. Kuvëndi burrave, po... Dhe aleancën e grave e kanë parlamentare, aleancën e grave e kanë dhe bashkiake, të shqiptare bashkiake. Këtë në bërë në këtë, dhe aleancën e grave të sukcesit shqiptare. Edhe disa mirë jemi... Do flasim pastaj për atë. Në ato aleancë, ndryshe nga këshilli bashkiak, neve asjerë nuk bëjmë lave, por ndryshe nga këshilli bashkiak që ngrejmë duart se cili për ato hersap në vetë, në këto aleancë neve jemi të gjitha në një mëndje. Bo, kjo më rapolizoj salë. Dhe në këto aleancë, neve mendojmë për gratë që janë në nevoj, për gratë që janë kre familjare që kanë probleme, për gratë që kanë binjak dhe trinjak, për gratë që nuk kanë dhima ekonomike. E bëjmë burrat këte? Nuk e bëjmë. Pra neve gratë kërkojmë vetë, ne kërkojmë dhe arrim që të japim deri sa kërkojmë. Na kjo po marrë dhe unë nismën e bisedës për të vijuar edhe në vazhdim të asaj që arti theksojmë për para. Ne filluam me barazin gjinore, kërkojmë, luftojmë, po, ne gratë luftojmë. Pa gjukuar për nivellet sociale ku ne kemi arrirë, sepse se cila nga ne ka arrirë një nivel intelektual, profesional, drejtues në një institucion, por të referuar shoqërisë në përgjithësi, ka një diferencë të madhe. Ne ndjehemi sot të barabartë në një nivel social të shoqërisë tonë, por në realitetin më të gjerë shqiptar, kjo është akoma e paralizueshme. Ka një progres në nivellet institucionale, parlamentare, të pushtetit qendror dhe vendor, por në realitetin më të gjerë, kjo vlen për të dëshiruar. Megjithatë, ka një të vërtetë që në të gjitha nivelet gratë kanë një shpirt luftarak, sepse secila nga gratë në pozicionin jo të gjitha. E kanë në pozicionet e veta Ardi, unë i quaj heroina, gratë, nënat, motrat
në mënyrën e tyre, në familjen e tyre, në rrethin shoqëror, luftojnë për të arritur diçka. Po, po, madje pas me event që i kishin rraf dhe burin. Ato janë raste specifike, janë raste... Përjashtime, nuk diskutohet ai Muhamet. Ato janë raste të veçanta. Ne na intereson e përgjithshmja, sepse duke u përqendruar te e përgjithshmja, është hartmja e shoqërisë. Dhe duke ju referuar atyre raporteve në pjesën aq të rëndësishme që zë femra në shoqërinë shqiptare, atyre merë edhe rëndësi vlerësimi i kësaj pjesë të shoqërisë. Një nënë e mirë rrit dhe organizon një familje të mirë, pra dhe një të ardhme të ndikon në mënyrën e vetë një të ardhme të mirë. Kështu që në këta aspekt ka përpjekje, të organizatave të grave, ka përpjekje të institucioneve shtetërore, dhe gradualisht kjo po ndjehet, por që ka shumë për të bërë, ka shumë, unë do të ta trajtoj edhe një aspekt tjetër pastaj se si mund t'i referohemi jo vetëm anës sociale, por edhe disa anëve tjera për të rritur rolin e gruas të shoqërit tonë. Ndoshta minuta. Grua ka rolin më sakt, unë tani mendoj që e ka kapur një pjesë të shoqërisë. Ndoshta me shumë merit, por ka akoma pjesë që duhen emancipuar. Ndoshta do emancipuar burri dhe është një nga faktorët që mund ta emancipoj burrin më shpejt, mendoj unë, është gruaja. Kështu gjykoj unë, ndoshta është maskilizëm ky gjykim që gjykoj unë, por nuk besoj se është maskilizëm. Pas një djale të suksesshëm, pas një burri të suksesshëm ka gjithmonë një grua. Është pas një djale të suksesshëm është gjithmonë një nënë e mrekullueshme. Ja. Është kjo. Mas një burri suksesëm është gjithmonë një. Por meritat e tij. Po jo, jo, është vërtet. Edhe një grua sipas. Po jo, është një grua, është një grua. Jo, normal. Unë marr poezinë. Marr poezinë. Nëse nuk do të ekzistonte gruaja, mendoj që poezia do kishte vdekur. Mendoj. Ka shkruar kaq shumë gruas të zemrës. Se ke densa shumë, sa shumë. Unë besoj se kur do të shkruash. Derisa të jem gjallë. Do ta vazhdojmë të temën pas 5 minutash. Teuta, familia jone madhe. Teuta, një mbretresh për Mikesh. Në një botë që po ndryshon çdo ditë, siguria është domosdoshmëri. Në një jetë me ritëm të shpejtë, koha është gjithçka. Duam të ndihemi të sigurt në çdo moment. Ndaj kërkojmë zgjidhjen më të mirë online për të siguruar shëndetin e familjes. Makinën nga çdo rrezik. Strehën tonë. Sigal Online, platforma më e mirë në internet për të bler siguracionin dhe raportuar dëmin kurdo në çdo vend. Mendo të mbrosh çdo gjë me thjeshtësinë e një klikimi. Sepse e ardhmja është online. Nëse dëshiron të sigurohesh, ka vetëm një emër, Sigal Unika Group Austria.
Dhe, po flisnim që në fund fundit unë jam me atë mendim që në momentin një njeri vlen duhet promovuar. Sepse provo të bësh një gabim se si do të hidhe në kokë. Atëherë, kur është për t'u lavdruar, më qoftë se ta e bën PS-ja, PD-ja, LSI-ja, apo partia dreqit, apo të birit, nuk ka rëndësi fare. Në momentin që bëhet një gjë e bukur, atëherë duhet ta lavdrojmë. Bëhet një gjë e keqe, shaje. Ma, unë isha i që i thash për usjellës kanalizimeve. Në momentin që ne morëm vesh, tu ishe dhe ti më bosë, apo morëm vesh që dush do ketë ujë 24 orë. Kur e tha i kërë inxhinieri, u ta një djali ri shumë i zoti, u knaqa. U qumë gjithë, gjithë thamë, hajde ta bëjmë si jariq. Asnjëri nga ne këtu nuk pyeti sa ka kushtuar projekti, kush i vodhi, kush i mori. Nuk u ninj njeri, nuk u ninj njeri. Po pra, është një problem që na takon gjithëve. Dhe na knaq. Ishte para 3 javësh ishte ishte sari këtu, ne kena lindta pa ujë, do vdesim pa ujë. Po e tha me humor ishte. Në momentin që ai tha që do ketë ujë, u knaqëm, bile dhe rranë e kalume, kapitan Enver Gucia, tha, kur për bëhet, tha, t'i shes ato dy depozitat që kam, ta i shkreti. Kishte dy depozita. A i kapitan, të punosh kapitan në përbot, dire, do bëhet, të punosh kapitan në përbot, 50 vjetë, nuk ma merë mina se ka në i pension më pak se 5.000 euro. A i shkreti merë 190 euro, 190.000 lek, 200.000 lek, që ka qenë dhe dritu si flotës, e? Dhe tha ti shesa do dy edhe të kam një lek. Ishte besojnë si do vëllën e sepse ato tuba janë që nuk të lejojnë të përshë dërryre të ato. Sepse tuba të e furubimit u gjithë pishën nga fëshkuqa. Po pra 50% rrinë dhe këtu. Tusi janë të coptuar gjithë rrugës të lagin, fshatarët lagin. Po pra, po jo vetëm aqme, unë i kam aty ke palati me, i kam ke palati vjedhin. Në moment që ti mund bësh një dërryre, a i thë po gjitha. Shkatrojë qa të tubi komplet. Dhe të mbanë përgjësi penale gjithësësile që bënë ndërvyrje në basi ko. Nuk është kura se mbase. Përgjësia penale ka qenë gjithmonë. Përgjësia penale është edhe... Puna është nuk zbatohet ligje, nuk zbatohet. Por ama, tubi i vjetë që ka qenë tubi e kuri, a i të lejonde sepse mund të... Kujti teke, shumë. Nese, ajo nuk mund të me kujti teke, se në momenti që nuk kishe shërbim nga institucioni, do me thënë, mbaj mënd kur kemi ardhur para 20 vitesh në Durrës, dhe nuk funksionon të halka që dikush të vindë dhe në litë të tubacioni, ojse do pinim ujtë pishën, absolutisht tubacioni me jafër që galonde për në zonë në Shëmblashit, e gjithë lagja jone ka qarë, në mënyrë pa drejt absolutisht, por nuk kishim alternativë tjetër, kështu që në tilla kushte njeriu si do gjej do bëj. Se tash i ka alternativa. Tani vazhdon zemra, ka filluar të futet në shenjë. Kur është diçka jetike, sepse ujti është jetik. Është jetik, absolutisht. Po, momentin kur e merr për pishin, sepse ti e ke parasysh, periferia ka vila tani. Po, ti. Nuk ka më shtëpi, më thënë ne. Cila periferi më dit? Apartamente dhe jo, periferia duhet ka vila. Cila më? Porto Romano thotë aty ke plenat. Thoneta. Ka vila. Ça pse vila në ato? Pse janë vila ato? Ka vila. Ato janë kaçi me. A mos ta bë, mos ta bësh në Amerikë burr. Jo, jo, janë ato. Janë ato janë vila dhe ka nga ato që ka dhe pishina. Kush më? Po tash ti. Knete? Sepse nuk njoh njerëj, po kam kaluar ndaj dhe kam pa. Në Knete? Në Knete ka në rrugës për ngjit lagzit, kanë rrugë. Ato nuk e marri, nuk e pa... Më falni, me kërë se ndoshta e paguajnë, por ka nga ato që ndodha ajo që thotë Jona, që e qajnë, ose e kanë qarë dikush... Jona e tha... Në kushtet e mbjetesës ajo... Jo, jo, ka që nuk e kanë kushtet e mbjetesës, sepse vadit tokët e... Vadit tokët... Në kushtet e mbjetesës, ndërsa vaditja tokës dhe pishina... Shpa përgjishmëri, absolutisht. Shpa përgjishmëri. Absolutisht. Këtu duhet veproj ligje. Se si duke u kryer dhe tema që do diskutonim që në kryet herës, me qënë se unë jam me vogla e kësaj sofre në ditë nësot, me absolutisht ndje me ndërruar edhe privilegjuar, sepse... Normal, ne për të nërru të kina thjirtu. Unë t'isha pjesë zonjave kaq të bukura që janë këtu dhe kaq sukseshme se cila në profilin e vetë. Dhe absolutisht dy gjërat e vështira që kam pasur në momentin që janë futur rrugës së gazetarisë, ka qënë... E para njërë të qënit femër është e vështirë për të përballu në teren. Dhe jam hasur me vështirësi tereni dhe me probleme ose mos përputhje me ndimesh me familjen që zgjodha këtë profesion.
sepse fillimisht besoj është parë si një profesion shumë mashkullor që në terren nuk mund të dali, ose vajzat që janë pjesë e saj trajtojnë thjesht si kukla ekrani dhe jo zonja për të treguar dhe të shmuar aftësitë e tyre dhe në tilla kushte ka pasur vështirësi. Gjithsesi, blen të theksohet që tashmë pas 6-7 vitesh rrugëtim në këtë fushë, besoj që gjithsecili pa dallim gjinor, aty ku investon veten, ku investon punë dhe dashuri për punën, e gjen veten dhe i hap rrugën, ndoshta jo me njëherë sa mund të presësh, sa mund të kesh shprit për të shmërit, por në qëfë se s'mund hapsh një derë një zëtare e hapë. Dhe besoj që, okej, ne ndoshta jemi pak më të trajtuara, më të mirë vëra nga fati, sepse ka të tjera zonja absolutisht që punojnë dhe jetojnë në kushte shumë të vështira, që nuk kanë punuar kur, që nuk kanë dëshmuar aftësitë e tyre se çfarë mund të din apo çfarë duan të bëjnë jashtë familjes, sepse duke qenë se vim nga familje me mentalitet patriarkal, e ka frenuar femrën dhe e ka trajtuar si një qënje që duhet të qëndrojë në shtëpi, të rrisë fëmijë dhe dalja jashtë nuk shihet akoma, ka akoma fenomen të tillë, nuk është se kjo është një gjë e paprekshme, mjafton të dalësh në terren, ta shohësh patjetër që ka, nuk diskutohet. Edhe një pjesë, pastaj ka një kategori femrash, zonjash, të cilat punojnë në punë tepër të vështira, e i ndritë, Zoti Buka besoj e di edhe më mirë, sepse merret me ndërmjetësimin kryesisht për fasonerit, që kushtet dhe trajtimi që bëhet për atë kategori zonjash punojnë aty, janë patjetërshme edhe nga instancat shtetërore, që duhet të kenë vëmendje maksimale ndaj kësaj kategorie. Sepse e para punojnë me orë të gjata dhe të stërgjatura që nuk i njihen asë në librez dhe asë në përkëthim monetar, e dyta në kushtet të mjeruara që shpesh janë bërë edhe tema dhe problemet të mdhaja kur plasë në tila skandale, sepse nuk besoj që institucionet e marrin vesh kur ka një skandal. Sa fasoneri ka Durrës? Da. Nuk janë vetëm në vëgjepsit fasoneri. Fasoneri është gjithë pjesët që merët në malë porositës. Po, edhe kam parasysh, që koncept? Që qartë në dusë këtë, që atë registruaj janë për ofisit një 5.000... 5.000? Jo fasoneri. Biznese? Biznese. Me malë porositës. Që janë të registruaj. Kërësisht italiane, besoj. Jo, kërësisht biznese, një bi 5 punëtor, që neve bashkëpunojmë. Po nuk është se ne zyra punës ka kontakte me gjithë biznesin. Një sekund, juve keni kontakte, të ndërpresë, më falë, se nuk duhet informoha mund, dhe në mjetë meje, i më mjetë meje informoha dhe publiku. Pra, ju thjesht, ju bin kërkesën, ju bin kërkesën që dum kaq punëtor, dhe juve i plotësoni ato nevojët. Neve bashkëpunojmë me bizneset dhe kemi bashkëpunim me ato bizneset që paraqiten nga zyra punës dhe me biznese që neve shkojmë dhe i vizitojmë. Ne nuk mund të shkojmë, për shembull, të shkojmë me një biznes të vizitojmë që ka 2 punëtor apo 1 punëtor, sepse nuk ka nevojë për fuqi punëtore. Ne shkojmë të ke biznese mbi 5 punëtor. Por ama, një zyrë si e Durrësit, zyra rajonale e Durrësit, duke filluar nga Gjiri Lazi, e deri në kufin e Kabajën me 7.000 punonjës që jemi neve, dhe me një makinë, është e pa mundur që t'i vizitojnë t'i subjektit apo t'i. Ka qënë... Si a bërni? Më falë, ka qënë ligjë që gjdo subjekt, gjdo biznes, qoftë privat apo shtetëror, që duhet të deklarojë fuqi punëtore, pra në gjyrat funës edhe vëndet e bjerat punës. Por ama, asë njëherë nuk është zbatuar. Pse? Po, sepse ne nuk kemi qënë për t'i penalizuar bizneset, sepse ne për bizneset e kemi partner. Partner, dakord, dakord. Ka partner, ne bashkëpunojmë me biznesin, ne i furnizojmë në fuqi punëtore, dhe ato kanë interesa ke neve, sepse marrin leje pune, marrin programe në nxitje, marrin fuqi punëtore në përmjet nesh, dhe neve kemi qenë ura gjithëse mes të kërkuzve të papunët e biznesit që kërkojnë në fuqi punëtore. Dhe ne nuk kemi pas interesa që neve të edhe një inspektorat i punës që filan... O është vërtet që inspektorat i punës funksionon për gjysëm? Në mëndetën që kemi pas në zonë së kërëministri, inspektorat i punës është shkrirë dhe është emru dikush tjetër,
i komanduar në Moskva. Që nuk e njeh do as rreth gazetarëve, domethënë imagjinoj se sa i njohur është institucion. Nga kontrollet që ka bërë zëvon kryeministri nuk e ka qenë një. Një sekond. Po mirë, ato inspektorë. Inspektorët a nuk duhet të dalin në terren? Duhet të dalin, por më fal që ndërpres, ka raste të tilla se puna e gazetarit të hedh me shumë situata, por një pjesë e inspektoriatit ose inspektorëve pavarësisht ndaj askujt apo pa i përgjigjësuar, dalin dhe janë bërë si terror ndaj një pjesë bizneseve, vetëm identifikojnë ku të gjejnë ndonjë që është i pasiguruar, që të vendosin një gjob, etj. Me ato metodat. Atëherë, unë kam besim ke Rion Braçe, jo se e duam fort, po unë kam besim se është djali drejtaj. Nëse, unë ja kam thënë dhe atit kujtare sindikatës që ma hapi këtë problemi, thash, nëse ka bërë Rion, unë jam i bindur që nuk e ka bërë kot. Ja ku doli dhe të ajo me fjallë që unë pas kam pas drejt. Absolutisht. Në mas marë e zë dyre, zëvës për e ministri, vetëm kësë dyre e punës të dursit, ka që në dy herë, dhe jo më nërë se të prapë ishte në zyre në punë. Ka që në dhe të svitare. Bëjt fala kur dhe. Ja, se është qënë i mjaj, qënë i mjaj. Nese, të ashtë me plus minus e njerëzit janë. Ka gjithë shumë në regu, dhe edhe në takimet që këmë, sepse në edhe për gjithë gjithë në 2018, kemi qënë gjithë kohës të monitoruar nga Kryeministri Shqipëris, sepse në edhe për vitin 2018. Mësi bëjmë shumë reklam politikës, nuk du të të ndërpres nësë. Sepse kjo është zërë qytetarve. Po të flasë për punën. Rofsh, hajtë. Po bëjë politikë fare, po thëmë zyrat e punës për 2018 kanë qenë monitoruara drejt për drejt nga Kryeministri dhe ne muaj për muaj kemi raportuar për balë Kryeministrit për e curin që ka pas sepse i ka kushtuar shumë vëmëndje punësimit. Dhe ne për afërsisht për 2018 kemi punësuar dhe 5.000 vetë në qarkën e dursit. 2018, 5.000 vetë, qekin i këputë burë. Me kontrata, sa? Si shumë e dirë, 5.000 vetë, një qytet me 300.000 banorë. Sa janë pa punë me dirë? Ardi nuk kërkojnë punë. Nuk duhen punë njështë, da? Të themë unë. Ardi kërkojnë punë. A, ma mos ja putë. Të themë unë, diqka, poshë palati ti, është një lokal që ka dy lajmërime ka 6 muaj, kërkojnë sanitare kërkojnë ndihmë zguxhiniere, asnjë nuk i afrohet. Mua më vinë në zyrë për të kërkuar punë dhe unë i drejtoj ke zyra punës dhe më thonë, jo nuk shkojmë atje. Se nuk shkoni atje ajo, me tjetë, o futesh në punë në mënyrë të drejtë, po të shkosh atje, dhe je i mbuluar nga gjitha anët, nuk shkojnë atje sepse ato mjapin punë mu, ke lagja një dhe unë e kam banesën ke lagja 18, nuk ju gënjej. I thash njërës, shko ke zyra punës dhe kërkoj se ke filan palat, poshtë ke lokali kërkoj, dhe sanitarit e ndimës guzhiniere. Qytetar Dursak, shkoni ke zyra punës e pas ka vend plot. Ardi të lutë e mirë. Një për të akordë, unë për e nërimoj, se të mirë një më. Jo, nuk shkoj atje, unë tha se unë e kam shpinë për bandë në spitalin dhe do punoj të ekspitali. Të betohem. Vetëm se ka një problem përsa i përket funksionimit të... E kuptohë dhe me thamë nga të spitali, ke lagja nëmër një mos me arë, sepse i kështë lartë shpinë. Dhe kur shkojnë, më falë, dhe kur shkojnë punojnë në Greqi, në Itali, hypin tren, zbesin tren, autobus, do punosh brënda qytetit tëndë, e nderuar, sepse po, me fjallë... Dio, ti e ke pasysh, më falë të themë i lafe, ti e din që a i më ardë nga spitali, a i më ardë nga spitali, nëse ja shtetit, i hypën metros në Athenë, i hypën në Bregdetit dhe delin në Male, apo në Milano, i hypën me i vend delin këra tjetër, në Durrës, a autobusit lënë të muzeumit të shmarve. 17 minuta është në kamë. Po pëse më duhet e cinë në kamë? Sepse i bërë mirë për shëndetit. Aaaa, si. E burgë. Unë në këto mosh ka marë makinë. Unë në këto mosh ka marë makinë. Por, ama, me tjallë tiri për para 5 vitësh unë spitale kam bërë në kamë. Ti e ke bërë që të marë linjat, marë djenë. Jo, e kam bërë sepse ashtu ishin kushtet. Dhe 17 minuta lartë nga puna ardhje, kupton që nuk është... Po si me, po si që nga lagë me... Vetëm neve jemi mësuar ashtu që të shkojmë do vitë... Po 7 minuta nuk jenë pak më burë. Jo, po ardhim falë. 7 minuta shumë pak. Për purën se po fërë për shumë tirë. Po përë nga myti, për nga myti kjo më... Jo, sepse... Do të emisionin tjetë do të dhe të moderoshti. Jo, se me të vërtet ne do qa pashkunim shumë një... Po, tani... Edhe, ne kemi pashkunim edhe me programin zidim e spitalin, ku studenit që marën
shkollat ne i dërgojmë ke spitali dhe ka nga ata që edhe kur kanë shkuar për praktik me program nxitje dhe janë punësuar në spital sepse kanë gjetë punë kanë pas profesione që spitali më gjithmonë nuk i jepte edhe desha të përgjigjem thonë se thot juve me çka kontrata kontratat jo, e kisha fjalën si ju si zyrë pune e ndiqni punësimin më tej apo jeni vetëm aty ja të tashmëroj ne nuk bëjmë kontrata punëdhënësin me punëmarrësin. Neve kemi rolin, fakt, ne kemi rolin e ndërmjetësit. Neve bëjmë ndërmjetësim për punësin. Ne këshillim, e këshillon punë kërkusin, që dvi paraqitës dhe dyra punës, ne i ofrojmë punë, dhe neve, për vitin 2018, ne na janë quajtur punësime vetëm ata që janë të deklaruar ke sistemi tatimor, me DBT, që do të në qofë se biznesi e ka deklaruar këtë tatime, atëherë këtu ka përfunduar puna. Që normalisht, edhe ai që nuk është deklaruar këtë tatime, prapë se prapë është duhet quhet punësim. Edhe pse ne nuk na quhet punësim, ai nuk na quhet punësim, por ama neve punën e kemi bërë. Që do thotë zyra ka marrë punën kërkusin, e ka orientuar drejt biznesit, i ka gjetë edhe vendin e punës, pastaj janë instanca të tjera, siç është inspektorati i punës, si duhet ta verifikojë që pse se deklaron këtë tatimet, pse e ma pa sigurime shëqërore, sigurime shëndetësore. Gjithëse, unë do doja në fakt që i drejtosha zonjës, përsej përket fyqisë kontore që ju keni në institucionin të uaj, në subjektin të uaj. Si funksionon pjesa e sigurimeve, sa sigurt janë punojnësit aty, si menaxhohet e gjithë kjo burimet njërzore në tërësi? Faleminderit, këtë një pyetje me shumë hapësirë për të përgjigjur, po për te institucionit tonë do t'ju kërkoja mundësinë të përgjigjesha më tepër, sepse po flasim për një tematikë në epiqendër gruan, femrën, kështu që unë do t'gjej mundësinë të marrë pak më tepër ka. Duke qenë për punojse në një nga kompanitë më të njohura të sigurimeve, me një histori 20 vjeçare, edhe në këto kompani, realiteti dëshmonë që numri më i madh i punësuarve është femra. Pra, unë lidh edhe suksesin e kompanisë si Galunica Group Austria me numrin e madh të femrave sepse, me kushtimin. Sepse noshta pronari si Galit i ka thirrë trurit, ka thënë femra i tërhej gjithë, magnet është. Jo, nuk e ka, por ka vlerësuar, ka vlerësuar potencialin intelektual të gjitha femrave që punojnë në kompaninë e sigurimeve dhe ka një përkushtim, nëse kompania ka 20 vjetë historik, unë personalisht kam 16 vjetë që punoj si drejtuese e degës durës në kompaninë Sigalunica Group Austria. Dhe bashkojmë prapë me një nga kolegët, që jemi në këtë sofër, që një punë dele suksesme kur atë e bërë me dashuri. Dhe një femër të gjitha punët. Të gjitha punët rezultojnë të suksesme kur atë e bërë me dashuri. Pra, një saf i tillë i kompanisë tonë, me një numër të konsiderueshëm më shumë se 50 apo 60% femra, ka sjell, është pjesë e natyrshme e suksesit të kompanisë. Burimet njerëzore kanë një, përgjigjur saktësisht, kanë organikën, kanë kontratat e punës që funksionojnë për çdo totalisht, çdo punonjës në kompaninë është i deklaruar në sigurimet shoqërore dhe çdo punonjës ka kontratën personale. Por, kjo është pjesa më e domosdoshme dhe më konform ligjit dhe rregullave të punësimit, por unë do të shtoja edhe një gjë tjetër, përderisa i takoj një fushë tepër të rëndësishme të asaj të sigurimeve. Ne po flasim për femrën, për rolin e femrës në shoqëri, për rolin e femrës në familje, por dhe në fund të fundit të gjitha bien dakord dhe në konsensus që ai rol është i jashtëzakonshëm. Çdo femër në familjen e vet është një menaxhere e mirë që mirë organizon atë bërthamën e vogël familjare, pastaj menaxhon jashtë familjes pjesën sociale ku është përfshirë, apo menaxhon në pjesën e punësimit në sektorin konkret ku punon, dhe kontribon dhe jep së gjithë anën intelektuale dhe profesionale. Pra në këtë moment, kur gruaja, femra, ka një pozicion të tillë, ne të fushës së sigurimeve jemi të interesuar që femra të jetë edhe pjesë e
e të qenurit e sigurt. E paketave të veçanta? Dhe janë të gjitha mundësit që një grua të jetë e shëndetshme, të jetë e sigur, të ketë një tartme të sigur, duhet të jetë e siguruar. Ka shumë mundësi nga kompanitë e sigurimit, naturisht kompania Sigal, Unika Grup Astra ka një larmi produktesh, por çdo nën, çdo femër duhet ta gjej veten pjesë të këtyre skemave të sigurimit. Nuk e them për biznes. Është gjëja më e sinqert. Është kultura e sigurimeve që duhet të futet. Në të përditshmen time, jo vetëm profesionale, por edhe sociale. Të përballet me mikesha, me zonja në çdo fush dhe të shprehem për domosdoshmërinë e sigurimit. Merr iniciativa ju, më falni se po ndërpres. Un po. Merr iniciativa për shkak të një grup zonjash të vi dhe ju të bëni ofertë për të sigurim. Po. Mund ta bëjmë një bashkëpunim me zonjat që bëjnë Shqipërinë që kanë me shumë dëshirë. Më falni, a di nuk jetë zonja? Jo, sutër jam un po shoh atje se ma do shpirti. Ma do shpirti i kafe të shirë, po hapë sy të devës. Po më shef njëri nga të. Zonja Flora, duke e parë këtë domosdoshmëri, në ratë parë, drejtoresha e spitalit është shumë e ndjeshme në domosdoshmërin, kujdesu sot që të kesh një shëndet të mirë gjithë jetën, dhe unë e di progresin që ka shëndetësia në përpjekje që të për më të mirën në sektorin shtetëror, por ne kemi sektorin e shëndetit privat, ku secili mund të bëhet pjesë sipas mundësisë dhe aftësisë ekonomike që ka. Sa kushton mos? E duk pa konkrete sepse njerëzit sot janë nuk janë me buxhetet më. Vetë kompani jetë për pensionet bënë. Jo, për shëndetin. Ne kemi të gjitha produktet. Të gjitha produktet. Po pra. Për shembull, na thyni ne çmim të ulur. Ulët është 2500 lekë. Si 2000 vjetra? 2500 lekë. 25000 lekë. Të reja, 25000 lekë të vjetra, megjithëse duam ti përdorin të dyja format. Pra, futesh në një skem të sigurimit privat të shëndetit me 25000 lekë të vjetra dhe sipas aftësisë dhe mundësisë ekonomike, këto vlera shkojnë shumë lart. Çfarë mbulojnë këto mëse? Këto mbulojnë kontrolin check-up që është bërë i pranishëm edhe në sistemin në farmënyre unë e di sepse kemi një specialiste atje që është antare që dhe bashkjak dhe ne ka thonë që na të shmenet me këte shqivin bashkjak jo, dua da falenderoj në fakt vajzën po me fjallë e pys më osën që do sa të dhe gjojë e vetë mja antare që dhe bashkjak e si e drejtëresh Ardi, pashtoj Pra, mundësi për të qenë Ja, ka vajza dhe nëra shumë të mira që si janë drejtoresha Do të keni shëndetin, keni jetën, keni shtëpit, më duke Pa banesën, kemi skemat e pensionit privat Janë qindra, mira, fetra O mi gjenë, ma bjej kafe se më do shpirti Të papunësuara Vjen një mosh kur dalin në pension dhe diferenca midis të ardhurave që kanë marrë në sistemin e pagesave dhe pensionit që për shkak të gjithë sistemit, ne të gjithë i dim nivellet, krijohet një disnivel që prish edhe normalitetin e jetesës. Qoftë për ato që janë të punësuar dhe ca më keq për zonjat që janë të papunësuara. Një sigurim për përgjegjësitë. E kam dëgjuar kohët e fundit në përgjithë. Pa tjetër që po. Edhe përgjithësit profesionale, po janë përgjithësit profesionale që... Përgjithësit profesionale. Janë përgjithësit profesionale. Që do thot? Në e shpegoni pak? Në e shpegoni pak? Që do thot që çdo profesionist në fushën e vetë mund të bëj sigurimin për përgjithësinë profesionale, mund të jetë mjek, mund të jetë noter, mund të jetë mësues, mund të jetë kontabilist, mund të jetë inxhinier, sepse në të përditshmen ka dhe gabime njerëzore, por që gabimet siguron dëmet të tretë. Është kasko për të tretët. Kasko për të tretët. Ti për palët e treta. Shumë e bukur, shumë interesante. Por në këto kushte pra funksionon edhe përgjithësia profesionale. Por unë, meqenëse sot është emisioni për gruan dhe femrën, jam shumë e dëshiruar dhe të bëjnë një thirrje nga kjo sofër, të gjitha nënave dhe motrave të kontaktojnë, të trokasin në dyert e kompanisë së sigurimeve, sigurim dhe naturisht të kompanisë Sigal, sepse do të gjejnë pa tjetër një mundësi
pavarësisht pozicionit gjendjes ekonomike, ka një mundësi për të cilën për e tyre. Kujdesi për një shëndet të mirë të nënës është jo vetëm për gruan, por është një mirësi për familjen, është edhe për shoqërinë, është edhe për brezat që lënë mbrapa, duke edukuar që tani me një koncept tjetër për të qenë i siguruar. Të kesh dhe të përfshihesh në një skem të pensionit privat, është një investim i vogël, minimal sot, po për një të ardhmen më të sigurt në një moshë të vështirë. Pra dhe ato gra dhe nëna që janë të papuna sot për shkak të shumë arsyeve, duhet investojnë, e kanë një papun, një papun sa paguan. Edhe 1000 lekë në muaj. Mund të filloj dhe me 1000 lekë në muaj. Të reja ose 10000 lekë në muaj. Çfarë thotë më? Që interesante. Duke paguar, duke hequr, duke menaxhuar si një koqire e mirë atë të ardhmen në ekonomi. Edhe ato që janë pension, mund të investojnë me një shumë dhe afatin e zgjerin vetë. Po jo, Niku dhe 30 minuta si tjetër. Shabitshme, a? Unë kam shumë dëshirë që duhet të bëj live do të shkoj. Dhe kam shumë dëshirë do të kjo pjesa që me qënë se ja një grup zonjash që vjen ekselenci ka ndërruar vjet me titullin Zonjat që bëjnë Shqipërinë. Këtë vit kemi zonjat që bëjnë Shqiptarinë, që është një çmim çik i vështirë që prapë kanë marrë ndër gazetarët për ta përzgjedhur. Mund të bëjmë një... Ja pra, dy zonja unë t'i përzgjodha. Po pa diskutve shumë kënaj si. Po në atyre më këshin të thëmë pa fund, dhe mosën e kam takuar... Dhe si qatë kam thënë nuk e dihëm, po unë t'a pruna. Unë për bëjë shkusliku, kjo do me bagalun. A, qa bëhat me bërë. Të të njihemi, të jepi juve ato tarifat tuaja, të pse mund të një bashkëpunim. Sepse normalisht databisi që ne kemi në dispozicion me zonjat, është goxha, është shumë. Kështu që mund të kemi një bashkëpunim shumë të frytshëm në këtë punë për të Unë ju uroj një bashkëpunim shumë të suksesshëm juve. Por me lehen tuaj është problemi i atyre që i sponsorë të ashtë, kështu që ne do të ndërpresim pra 5 minuta, se çuditërisht më runde 30 minuta tjerë, dhe pasaj do flasim për punë detit që unë vdes për detin dhe për ato kalamajt që unë i kam pasion. Mas 5 minuta shkëthemi, pim dhe ne i kafe për qef shpirtit, se këto s'ma punë, edhe shivim mas 5 minutash. Teuta, familja jone madhe. Teuta, një mbretresh për mikesh. Në një botë që po ndryshon çdo vit, siguria është domosdoshmëri. Në një jetë me ritëm të shpejtë, koha është gjithçka. Duam të ndihemi të sigurt në çdo moment. Ndaj kërkojmë zgjidhjen më të mirë online për të siguruar shëndetin e familjes. Makinën nga çdo rrezik. Strehon ton. Sigal Online, platforma më e mirë në internet për të bler siguracionin dhe raportuar dëmin kurdo në çdo vend. Mendo të mbrosh çdo gjë me thjeshtësinë e një klikimi. Sepse e ardhmja është online. Nëse dëshiron të sigurohesh, ka vetëm një emër. Sigal, Unika Group Austria.
Atëherë vazhdojmë te pjesën e tretë se siç po thonim tu na ka rrëshkit shumë shpejt emisioni sot, shumë i bukur, shumë i lezetshëm me ritëm. Shumë pëlqen, ndoshta gratë japin ritëm. Kemi shumë për të thënë. Keni shumë, keni shumë. Jo. Jo, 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 jeni ju, pa jemi ne. Okej. Unë desha të kthehem tek ajo pjesë që më rrinë shumë shpesh në zemër, sepse kam qef, detin. O Indrit, të flasë me Indrit, sepse jenë amiqë, atëherë, përveç e sajtë. Qa ka shkolla detare në Durrës? Shkolla detare në Durrës, ne bashkëpunojmë. Me ato që bashkëpunon ju? Si zyrë pune. Bashkëpunojmë me shkollat profesionale dhe me qendrat e formimit profesional. Okej, cilat janë shkollat? Ke qendra e formimit profesional nuk ka kurse profesionale për detarin. Okej, nishtës. Që pjesa e peshkimit e kërkojmë këtë sepse janë disa profesione që po humbasin fare. Bravo. Si që janë qepja rjetave, nuk kemi. Nuk kemi. Me sa kam në gjume kontaktet, jo, nuk ka. Me këto bizneset që bashkëpunën me zyrën e punës, thonë që janë 2 gradë vjetra që kohës gjagjit, edhe që nuk ka mjeshtra të qepjes rjetave. Dhe kërësisht tek neve, vinë këto bargat e peshkimit dhe po marrin kërësisht punëtor apo peshkatar të huaj. Nga Egjipti, Filipine? Egjiptian, Filipinas edhe Turqë. Edhe Turqë? Po, kërësisht ke neve Egjiptian edhe Turqë kemi. Ne kemi të thënë 75 leje për vit. Leje qëndrimi? Leje qëndrimi, apo leje pune. Ne leje qëndrimit e merë në mërë bazë lejes punës? Ne bëjmë procedurën për lejen e punës. Shqyrë, u bëm dhe ne të marim emigrant, që a bëhë dhe nami u bëhë. E në kalojnë në përmjet kompanitë. Për të marim lejen e qëndrimi, duhet të kënë pa tjetër një siguracion. A, vinë të ju. Edhe këto, kalojnë në përmjet kompanitë. Desha të shtoj diçka në qëfë se mundem këtu pasi duke qëndruar në linjën e Indritit, po flasë prapë mistisht, nëse sofra e tilu u këthyë. Pa, shu është. Besoj që përveç faktit që ka një munges të teksuar të këti profesioni, ka edhe munges një urish nga ana e të rinjve për të ndjekur të tila fëmijët. Po, pa, i duket i vështirë. Në fakultetin e studijeve profesionale, në AMD, besoj që është aktualisht i vetmi që ka deg 2 vjeçare, për dhe njërën 3 vjeçare bachelor, që është menaxhim navigacion detar. Ajo është tjetër gjë, ajo është tjetër gjë. Dhe specialist rrjetash është 2 vjeçar. Ka dhe specialist rrjetash? Ka munges të theksuar të aplikante për shkak të mungesës edhe të mëtejshme, sepse nuk e ti formimi. Të treg pune, pra të një pak... Ajo është femërore apo mashkullore? Është femërore apo mashkullore? Aty ka nga të dyja gjinit. Mund të aplikojnë dy gjinit. Është 2 vjeçar. Qepja e rrjetave mashkullore është qik... Po tani, po kërkuam barazi, do kërkojmë... Po s'është punë barazi, nuk mund të qofësh një mashkull të qep rrjetat. Realist rrjetat është në base nuk... Një sekund, peshkatarët... Tani unë... Altina, unë kam një jetë që... Unë kam lindë në një familje detarë, baba im ka qenë detarë. Dhe unë kam parë edhe jashtë edhe brënda. Peshkatari, kur e qep rrjetën, e qep në barkë, duke eqë prodhimin, sa mbaron e hapë rrjetën dhe fillon e qep. Okej, por ne flasim për rrjeta të detit, peshkaregje që dalin det dhe e lënat e rrjetën aty dhe dalin me rrjet tjetër, rezervë. Pra, është një fuqi punëtore femërore që meret ma, këshu ka qenë peshkim dikur, se si do jetë sot, unë nuk e kam iden, ne dolem pak dje me Adin të porti i ri i peshkimit, dhe ne aty pam peshkaregja fantastike, ishin ato të gjesh glucës, unë për e përmënd, nuk njife me të, po nuk është puna, ja bërë reklamë me qefun, ja bërë me qef, sepse në fund funit, është një sektor që, mban një pjesë popullcis me punë dhe një pjesë të ekonomis me prodhim. Se si identifikohet me portin? Po pra, dhe unë ja bëj me qef, ishin dy barka Rozafa, ishte dhe një tjetër që kështë marri shoku jonë, një dy barka tjera, me fjallë, kishte shumë, po këto dy barka në përqyën shumë jashmasë, shumë bukra. Por,
është ajo që do të ndriti, ka nevojë për edhe për çepe rrjedhash apo. Pra që nga dhe shkolla, kështu që mund të aplikojnë. Nevoja e tregut punës për shkon për arsim profesional. Pra në qoftë se ligji aktual i arsimit nuk i ka kushtuar ndoshta fokusin apo vëmendjen e duhur, arsimi profesional tani është momenti i një vëmendje më të madhe arsimi profesional në nivel gjimnazi apo ne vim nga një traditë që nuk i është kushtuar ndonjë rëndësi arsimit. Por duhet të ndryshojë se i është kushtuar, dikur i është kushtuar shumë. Kushtuar, po ama gjimnazi. Ka pasur shkolla, ka pasur shkolla profesionale këtu që nxirrin nga çdo gjë, deri shofera nxirr dhe shkolla profesionale. Në gjimnazi ishte. Ka pasur shkolla shofera. Po. Gatitur se sa një që shkonte në shkollë profesionale. Dhe ndoshta kjo është akoma që ne duhet të ka për ta lëm i ndritin ta shpjegoj deri në fund të pjesën e detajeve se ke shkolla e Sencela, nga të gjitha vitet janë 130 nxënës që kur vin vit fundit 20 mbaroj. Po. Çdo vit mbaron nga 20. Nga 20. E fillojnë me detar i specializuar. Atë edhe një herë, sepse këtë pjesën e njoh. Atëherë, detali i specializuar çfarë do të thotë? Marinar, specialist për detin, ato marrin një njohuri të përgjithshme. Merr diplomën? Po marrin diplomën e shkollës pesme që ka marrë. Pra është detar. Unë isha det dhe kapiteneria, tani do ndërpres se të hap një parantesë. Isha det dhe kapiteneria dhe i kërkova dikuj që të vinde dhe të prononcohesh, sepse tani juve noshta nuk e njihni të gjithë të sektor, unë e njoh çik. Atëherë këtu dalin detar, vjen nga Mirdita, vjen nga Skarpari, nga Berati, nga Mallakastra, kam qenë unë nga fratra i Mallakastrës. Nuk ka lidhje, dhe lumi që ka qenë aty me fjalë nuk është më. Jo, i sekond, nuk është. Jo, mos u bë diskriminuese. Po nuk është diskriminuese. Ai mund ta mësoj notin edhe pse ka lindur më. Po çfarë lidhje ka? Mos mund bëhet detar ai më burr. Mund ta di notin më mirë. Të ta shpjegoj. Jo, të ta shpjegoj. Jo, të ta shpjegoj unë dhe do më thuash ti që ke drejt apo jo s'ke drejt. Jo, mo nuk i ndajun. Jo. Po jo më ju mund të mos jeni dakord. Po ju mund mos jeni dakord, po tani unë do ta shpjegoj. Ta shpjegoj unë. A kam mundsi ta shpjegoj? Tani mund ta shpjegoj. Mund ta shpjegoj. Jona. Absolutisht. Elitiona, mund ta shpjegoj unë. Nëse do më lësh një minutë do ta shpjegoj unë ku e kam kurraun. Ua. Jam dakord. Jam dakord me oponentin tatë, më le të ta shpjegoj unë, pastaj bëj oponent prap. S'ka problem. Ne jemi në një sofër që mund ta diskutojmë. O Indrit, ta shpjegoj pak një minutë. Nuk kemi lindur këtu, e kemi dashuri shumë madhe për detin. Po mund të kesh për dashuri për detin, po nuk mund të bësh. Po nuk mund të bësh detar me një ditë më, nuk bësh detar me një ditë më. Nuk ekziston. Po me një vit e me 10 vjet. Pa, po këtë prapo të kërkoj unë, po ti këtë mbletë të shpjegoj. Atëherë, këtu është një kompani private që jep ca certifikata të sigurisë detare. Stop. Çfarë siguria detare? Siguria detare konsiston, ato kanë një licencë që kanë një bashkëpunim me një kompani në Gjenova dhe kanë një licencë që japin sigurinë detare. Siguria detare është mbrojtja nga zjarri, mbrojtja nga mbytja, shpëtimi i njeriu dhe nga dy gjëra të tjera. Dhe në fund fare japin të dhe marrin personin që do kualifikohet, i vjen një salvagjente dhe hedhin në pishinë. Nuk mbytet ai se normal është me salvagjente. Nuk e ka provu asnjëri pas salvagjente. Pra dhe japin certifikat sigurie AB. Dhe ky merr këtë certifikat në sigurisë, janë 3-4 internacionale që janë të vlefshme në gjithë botën për disa flamure ndërkombëtar, jo të gjithë. Dhe shkon te kapiteneria. Kapiteneria i lëshon një certifikat kompetence tjera dhe i jep një matrikull. Në atë moment ky personi quhet marinar, ka bërë një muaj kurs te kjo kompania TSTS Group dhe mbas kësajt ai klasifikohet marinar, po nuk jam dakord me këtë. Pse? Sepse ky personi nuk është marinar dhe nuk ka se si të bëhet me një muaj. Unë, djalë marinari, rritur në portin e Durrësit, kur kam fillu punë për herë të parë në port në flotë, masim kishte vdekë i matë dhe unë për tradit hyra në flotë, unë nuk dija, kur thonin ato kanë një shprehje për shembull, qitet cimën do të thotë ta kalosh cimën të kaluni.
qitë të cimën, i thosht e i dhe i kap të hullë të cimën në det. Po hullë të cimën në det, ikua një, u përplas me tjetërën. Pra, ka një tradit që do respektuar. Po do, po do, do respektuar tradita. Pra, nuk mund marrësh një person ti, pra shkolla profesionale që nxjerr këto njerëz me 4 vjet shkollë, me 2 vjet shkollë, nuk ka problem me ato 2 vjet që thua dhe. Por këtë unë jam dakord sepse ai do bëjë dhe praktikën, do bëjë dhe praktikën në det dhe kur të dali që të marrë ato certifikata dhe diplomën. Në çimin e transportit detar dhe mi meriton se si ta kemi, nuk ka rëndësi si e ka emrin. Për mua rëndësi ka që ky person i ka bërë një fare eksperiencë në det, nuk mund ta marrësh atë nga skraparin. Mora skraparin, mora skraparin për të mos marrë tropojen, apo burelin, apo dibërën, sepse nuk ka rëndësi se nga janë, unë e kam thënë dhe jetë tjetër, ne jemi gjithë shqiptarë, edhe të mi, të partë e mi që kanë arë në Durrës, nuk kanë qenë nga Durrësi, unë kam nonën nga Durrësi, babën nuk e kam Gjirokastrit, ama i matë ka punuar 28 vjetë, më thotë, 38 vjetë, pra është një nga themelusit e flotës tregtare, por ishte me patanon të shkurtra, nuk u bë detar më njëherë. Nuk u bë detar, se nuk mund të bësh. Shka ka shkolla detare, atëherë që vinë ta njerëzit. Po pikërisht pra. Jo, mër jo, Dursak, po Dursak, sot... Jo, për mendimin tim është e gjithë... Po nuk e kam, po jo, nuk e kam ta jo me eliton. Ata që bëjnë ato kursante? Po pra. Ta bëjnë kursin ta fillimi të tempu. Absolutisht. Ose pare shtynë ato që një të kursin. Sepse, unë e ti, më për para, po? Kështu një pasion që kam për deti. Më për para, nuk u bëjnë e shofer me një muaj. Po pa tjetër, dy vjetë e burë. Sot bësh shofer me një muaj. Po nuk je shofer me, po do dalit thynë. Thynë kokën me 10 makina që të bëjë shoferë, burë. Apo jo? Ardi, për ta që të shuan, do shta e qike të atmosferën, sepse jo më lartë që sot, po, shpice, unë isha ke shkolla bjeri vlajtë, ha. Profesionale, po, pysën qela që po, diskutoj, po, u diskutua këtu dhe pikërisht isha në klasën e detaris. Shumë bugër, edhe? Isha në klasën e detaris, ato, kjo shkollë profesionale ka një rritje të ndjeshme të numrit, të shumë... Po, pa, kjo është rëndësishme. Ka një ndryshim këto 2-3 vitet e fundit në shoqëri për t'ju drejtuar profesioneve, por ajo që ne na intereson në rastin konkret është detaria dhe pikërisht unë sot isha në klasën e detaris në këtë shkollë, ku u pata fatin të njoh ato çuna të ri që me shumë dëshirë janë përkushtuar dhe me rezultate shumë të mira përgatitjes së tyre profesionale në detari. Mësusi që më jepte mësim dhe gjithçka tjetër dhe logjistika që shoqëronte gjithë përgatitjen e tyre, mua më befasoi dhe më dha një ndjesitë të mirë sepse edhe unë si nuk dua ta them vajzë Dursake, po vajzë deti dhe me dashurinë që një Durrës dhe me një port duhet të ketë detarët e vet dhe vendas pavarësisht nga vin, po të jenë vendas, mos presim ne detar të huaj. Ne po i përgatisim. Shumë bukur, kjo është rëndësi shumë e mirë, më pëlqen. Kjo ka lënë një lloj. Po, po kjo kështu ka lezet. Po kështu duhet në Oriton, kështu duhet. Kështu duhet. Ti je dakord? Ti je dakord që gazetarët marrin tjetër me fjalë, nesër të marrin mikrofonin, fillojnë të shkruajnë nesër pa bërë asnjë lloj gjëje? Nuk është çudi sepse të tilla fenomene po na ndodhin. Po tash nuk jemi dakord. Ne duhet të merremi me lajmin e mirë. Pikërisht pra, pikërisht pra. Gazetarët janë profesionalë që janë marrë formimin në fushën që ata. Qënë shkolla Lusen Qela, kanë një staf shumë të mirë. Shumë të mirë. Edhe kanë dhe pregatisin në zënës të përgjë. Mund të të bëj një propozim? Vazhdo. Po të them, sepse ne kemi shumë problem pjesën e turizmi, sepse Durrësi punëso shumë në sezon. Pa. Punësime sezonale i kanë masë. Shparë, ti the, arritje e madhe që keni punësuar gjëra punë 5.000 e thash në... Falë, për një vit. Okay. Po të themë në ty. Në sezon. Një resort. Në Durrës, punëson 250 dhe në 300 metrë. Okay. Një sezon. A e kupton me 10 resorte që... Mi kje 10 resorte. Gjithësësi, në rast se ne do kishim një filial, një shkollë të formimit edhe për shërbime që ofrohen ndaj turistëve, do ishim akoma në nivele shumë të lartë asaj sot. Bravo, dhe ato nuk do kishin nevojën të shkonin te zyra punës, por e lidhnin direkt marrëdhënien me shkollën, sepse
shërbimi që ne ofrojmë të turistët e huaj, të vizitorët, është skandaloz. Lë për dëshiruar jashtë masë, është skandaloz, ashtu është. Fakti që një pjesë nuk thënë më janë për shkak të shërbimit, jo të asaj që gjejnë këtu, sepse turizmi është e ardhmja e ekonomisë shqiptare. Dhe si e tillë, fokus shumë të madh duhet i kushtojmë pikërisht formimit dhe arsimimit që të dalin njerëz të kualifikuar për të shërbyer. Ai dini ju që të jenë të përgatitur që të kërkojnë edhe rrogat e standarde, të ndosin standardin e parë. Mos them që në vitin e parë, po viti i dytë, viti i tretë, apo viti i katërt, të më fjalë, të treja vitet e shkollës Hysen Çela janë të punësuar në sensin janë të punësuar. Mbaron shkollën, ato e kanë vendin gati. Mbaron fare, sepse tregu ka mbështetje. Mbaron vitin shkollor, jo se kanë mbaruar komplet shkollën. Mbaron vitin shkollor dhe janë të punësuar për 3 muaj të verës dhe fillojnë vitin e dytë në shkollë prapë. Sepse ata që kanë mbaruar shkollën e kanë sigurinë. Kimi fortetin duhet të jetë i vogël. Që i vogël. Për shembull, ne shpesh i marrim fëmijët me klasat organizuara, vizitojnë portin. O, do të falenderoj jashtë masë shumë, se nuk po e ndërpreja do të tyre. Amitë ndryshme që vinë në portin e Durrësit. Dhe ne shohim tek fëmijët një dëshirë kaq të madhe për të njohur atë botën e Armenisë. Është normale. Për të njohur detin, për të mësuar që shih se ka dhe armije të lashta, të vjetra, me histori që lundrojnë, nuk ka vetëm tragete. Nuk e di, ne mua më duket se kemi bërë një punë të mrekullueshme me fëmijët. Po për ta dashur. Tani meqense të falenderova dhe të kastilet falenderova se nuk po i përballoje dot ato të dy me fjalë që po më mbystin. Tash i kthehemi kalamajt. Të kthehemi ke ato nxënësit e shkollës tuaj që unë jam akoma i mrekulluar. Është ardhmja, jo është ardhmja. Unë ju kam premtuar që do të vit i martë ti çoj ta amfit. Është shumë e çmuar dhe unë i pash që ishin gjithë përgatitur. Mos nuk e ke den të emocionojnë. Ai po dhe të punojnë në sektor të ndryshëm, ai, ore po me bakek i binte asaj e shifte që s'ka dalë ajo që donin, ta ki binte prap, derisa dilte Kalaja, dilte Torra Veneciane, ai të flisë për Torra Veneciane me detaje ku është krijuar amfiteatri, bëm amfiteatri në shekullin e 4 nga perandora në 7. Unë që i kam lexuar për kënaqësi, sepse edhe unë nuk i kam bërë, ne si kemi bërë në shkollë do. Kupton? As ne si kemi bërë në shkollë, ne kemi lexuar vet. Tani dashuria libra, ata kanë krijuar libra vet. Albume, unë kam këtu një pjesë. Po. Kan krijuar, e para mirë kanë krijuar një flet palosje ku të ftojnë të vish. Ta shoh pak. Qytet të duash vendin ti, të duash qytetin tënd dhe kishin titulluar. Ne bëjmë punë në grup. E janë në Durrës. Tani do thotë. E janë në Durrës. Ne dëgjojmë shumë do ikim nga Durrësi. Këto janë flet palosje që kanë krijuar ata vet? Fëmijët, po. O sa bukur. Punuar në grup. Kjo është një fëmijë. A do afroj pak lutem. Shumë emocionuese si shqiptare si të sakt. Dhe ju është sinqerisht janë shumë gjëra të bukura. Dhe i kanë punuar vet dhe ju thash, ne kemi punuar dhe me prindrit, sepse dhe prindrit në takimet tona vinë. E i kam parë. Faleminderit sepse po njohim dhe në qytetin. Ju sinqerisht duket si po të qeshur, po kjo do të thotë se nuk duhet të qeshë vërtet. Jo, po s'ka gjë për të qeshur. Unë kur i thash fato startarit profesorit, i thash që do të marri ditë sepse janë të nxënësit e shkollës me gjeni, me fjalë, ai është gjithmonë i papërtushëm. Po. Është dhe i smur, ka moshën e vetë, 83-84 vjeç, ta patjetër me qeft madh. Ma shiko pak këtë për shembull, ku flasim për lagjen. Njohin dhe problematikat, të mos themi që ne ju prezantojmë një Shqipëri roz, një Durrës roz. Njohin dhe problematikat e Durrësit, japim dhe sugjerime. E kam për lagjën e vetë? Pa. Për lagjën ku jemi në antë lagja 5, loku i shkollës me gjeni. Kjo është shkolla jonë me gjeni. Prezentojë shkollën, prezentojë lagjën, të ti se që farë janë një herë. Ajo lagja që jeni ju është vëndi, është lagja e mozaikve. Po, a i siti arkeologjik për shembu, ne kemi parë nga si, për shpresojmë që të hapet e të futemi të shkeli. Ate ke lagja një maj. është i vetëmi zbulim që kam betur pa prekur. Falatit ndërtusit, që të gjithë e kanë sharë pa drejtësisht, a i aty e ka bërë të vizitushme. Pra është një sit arkeologjik që unë do t'i marrë do kalamaj, do t'i shohim aty, jo vetëm ato, po do përpikim të mundësojmë edhe tjera, por tani më hape edhe një deg tjetër, ti mua një tem tjetër, që do t'i shohim edhe të detit. Do t'vindim marrë me furgonat e kompanisë Goga Basket, që unë i falenderoj për
bja dishmërin sa po ja thashun, atyre më thanë pa tjetër, do t'i qëjmë në Porto dhe në tek porti peshkimit. Interesi po zgjohet dhe duhet të jenë shkolla dhe duhet të jenë universitetet ato që të orientojnë këta të rinë drejt praktikës, jo më larg se një javë më përpara në portin e Durrësit, kanë qenë vizitor përpara nga afër atë se çfarë studiojnë Universiteti Shtetëror i Prishtinës. I pash. Të ndryshme që lidhen me detarin dhe a pse ato kishin lidhje me detarin? Kërkonin ma dje, sepse kërkuan një ndër pika që ishtë një ndër pika dhe diskutimit dhe asaj se çfarë kërkuan pedagogët të tyre, ishte Universiteti Hasan Prishtina, kërkuan që studentët pasi përfundojnë studimet, do me të paralelisht me studimet të bëjnë dhe praktikë. Dhe naturisht ka një predispozit bashkëpunimin në këtë fushë, sepse nuk ka më mirë se sa teoria të kthehet në pas dhe të shihet më afër në praktikë. Dhe shoh dhe besoj që thirrja apo ndërgjegjësimi më i mirë është që institucionet arsimore ta marrin me seriozitet. Po, është shumë rëndë. Se ta përfshin në teori pjesën e detaris apo ato se çfarë ti fole me shumë pasion për detin, të kthehet edhe në praktikë dhe të shihet nga afër se normale. Si funksionon puna, një proces i thjesh pune. Ndërsa për ato njoftimet e punëcimit, unë njoftoj të na i dërgoni këtë televizion jon, do t'ja u transmetoj me shumë kënaqësi për qytetarët dursake më gjerë që të informohen për ato nevoja që kanë bizneset, që të jenë më të aksesueshme. Pjesa e funksionimit. Sepse ka herë vjen edhe fiktiv, kupton? Jo, e kam ndjekur nga afër pjesën e kësaj. Me ndritin kam bashkëpunim për herëshëm. Me bashkëpunim, sidomos me editorën se e kemi edhe afër, e kemi komshie. Dhe editora çdo herë i paraqet këto njoftimet, analizat vjetore, tremujore. Jam shumë, edhe unë kam qenë habitur në fillim, po që realisht ka funksionim. Unë, si që ka editora që i punë, po ta bësh me dëshirë, dhe unë kudo që kam qenë, unë punën e kam bërë me shumë pasion. Dhe unë kam qenë sportist, dhe unë sportisë unë një kam arë... Qa sporti ke lutë tim? Volleyball. Pa, si gjithë shiakës. Kam lutë me Shiakën, me Durrësin, me Dinamon, kam dalë me të tre ekipit, kam dalë kampion, dhe kemi marë pjesë në Kupat e Evropës, edhe është diçka që po ta bësh punën me pasion, arrina që të dodim. Jo se paraarsit e mi, që kanë qenë këtu, të këzyra punës nuk kam bërë punë, atë edhe ato kam bërë goxha punë, të mirë dhe voluminozit që është dyra punës këtu është falë edhe kontributit në dërvite të drejtuzve dhe punojnëve që kam punuar në atë institucion, por ne mendojmë që këto dy vitet e fundit kam të shuar dhe mentaliteti, kam 4 vjetë në dyra e punës, por ama, këto dy vitet e fundit është bërë një punë goxha e madhe sepse kam të shuar mentalitet dhe ne po përpishemi që të ndërgjësëm njerëzit që të vinë pranë dyrave të punës që të kërkojmë punë sepse realisht gjinë të punë. Dhe kemi plot biznesë dhe ne jo më këtë bëmë dhe organizuam panajirën e punës në qytetin e Durrësit, ku i thamë të gjithë subjekte, gjithë biznesëve, ajten në shesh dhe të qenë punëtorë për biznesët e gjithë. Gjithësi nga i panajirë më merë dhe keqë vetëm për një kategori, dhe me thënë në ato se çfarë pash dhe në intervista që realizova, ishte një kategori qytetarës që është mosha mes 45-50 vjeç që ende nuk kanë një profesion. Do të thonë, i gjeti demokracia as në mes dhe nuk arritën tema jo kam dhënë minutazhin tim. Ti ku ta aplikoj? Jo, do të them diçka. Neve kemi shumë stok nga kjo pjesë. Nuk dalin mos, asnjë orë gjysmë nuk dalin. 50 vjeç e sipër. Dhe është shumë e vështirë që ne t'i punësojmë sepse nuk kanë profesion, janë moshë e madhe. Do ta bëjmë një temë vete këtë sepse është shumë e gjatë kjo. Me fjalë kam shumë për të thënë. E di më burr, po tani. Edhe unë kam shumë për të. Problemi që ndron që ne mund ta bëjmë një ditë një reportazh më vete për zyrën e punës. Me mirë kuptimin tuaj, unë tani dua t'ja jap fundin zonjës Flora Nikola për Albanian Excellence, sepse kanë një aktivitet që me gjithmen neve në nderon, po shumë shkurt, Flora, sepse jemi në finale. Jemi në minutë. Edhe nuk e them që s'ka kohë. Jo, ka kohë. Ka kohë, sepse për atë punë jena. Jo, s'kishe kohë për bukur. Jo, po dhe tani...
Po der tani folë ti më burr, nuk është ti folë, nuk është se folë. Kjo është disa më vështirë kur. Po dakor, po. Nuk ka lënë fort. Tani u bën një orë gjysmë që flasim, problemi qëndron që kanë ngel edhe 5 minuta. Un kam një kohë. Hajde, Flor, si është aktiviteti, kur është aktiviteti? Kur është aktiviteti? Kur është aktiviteti? Flor. Flor, kur është aktiviteti? Aktiviteti është në qershor, në 2019 është viti i gruas nga Operin Excellence. Organizuam një konferencë ndërkombëtare në 14 deri në 16 prill në Tiranë dhe në Shkodër. Fundit tretin. Dhe për të mbyllur 19 orë, menduam që të bëjmë një ekspozitë, edhe kjo ndërkombëtare. Po. Po është shumë përqishur kjo se është ndërkombëtare, por është me shqiptare. Me shqiptare, me gratë që jetojnë në gjithë botën. Po, me gratë që jetojnë shqiptare kudo janë, 121 zonjat nga gjithë bota të përcaktuara nga Birim Excellence, histori suksesi, por që janë ulumtuar, janë intervistuar nga ne, janë botuar në libra tanë. Mm-hmm. Të kemi, është dhe gëzim nga ne onë, kër ne shofim produktin tonë që vjen dhe servirin. Unë këtë e mësova par dje, të 25 vjetori i Teutës. Ne mësojmë të bëni një vënd publik institucional shumë të rëndësishëm, nuk duha se pa marë konfirmimin, por është vënd shumë... Tek presidencë. Po ti mos e jep lajmi se... Po, thuj e me burë se një... E dështën njështën nga Maraku burë. Se gjithë gjire burë. Po përse do t'i një aktivitet shumë dhe qenë, shumë dhe një tozë për ato zonja. Dhe pse jo, kjo ekspozit do t'i një ekspozit qëtice. Mund të mendojmë të hapim në Kosovë, me Qinoni, në është edhe bashkëkorët Amerikës. Në që se kemi degën tonë në Albinin Excellence USA. Dhe kështu që besoj do të jetë një aktivitet i bukur edhe i për të vlerësuar zonjat, për të bashkë një database të këtyre zonjave. Pa, patjetër, patjetër, patjetër. Me një me çmimin e parë për grua mbarëshqiptare, zonjat që bëjnë shqiptarinë. Zonjat që bëjnë shqiptarinë, sa bukur. Ë, sa i bukur? Çmimi i bukur. Zonjat që bëjnë shqiptarinë. Shumë. Zonjat që bëjnë shqiptarinë. Kjo është shqiptarinë. Në 2020, misionarët tona në përbot. Të heshturat, lutem. Ha, ma se ku jeni më të heshturat ju. Kurin të heshturat gratë sot. Atër unë do t'ju kërkojnë ndjes, një orë gjysë prapë nuk mjaftoj, dhe sot ishte me gjithmen tepër e bugur, sa e bëhet dhe me bugur, por unë tani jam i detyruar të mbyll. Por para se të mbyll, unë duhet të falenderoj të gjithë juve që ishit sot këtu, dhe unë sinqerisht besoj që edhe në përshpia njerëzit na kenë parë dhe na kenë vlerësuar ato temat që u ngritën sot. Unë duhet t'i uroj të gjithë shqiptarëve që të besimit musliman një agjërim të lehtë dhe Zoti ja pranoft lutjet e tyre. Falenderoj Adit Domin dhe pjesën tjetër teknikës që na ndihmuan sot për këtë emision të ri. Dhe të kalujmë tek sponsorat, tek ata që na mundësojnë këtë emision. Në të kundërt nuk do ishim tu. Me qenë se Teuta, kompania Teuta, ka pasur dhe 25 vjetorin, unë do të afiloja me kompanin Teuta, që është një kompani lider në import-eksportin e produkte ushqimore. Dhe sot, si pas asaj që unë pashë dhe në festën që organizuam me këtë rast, ishte dhe 25 vjetori e zonjës Eleni Babameto, 25 vjetori i Teutës. Dhe ishte dhe ditëlindja. Si 25, me dëshirën e mirë ka thënë. Po pavarësisht ajo zonja është zonjë grua dhe është megjithmen si 30 vjeçare, gjithsesi ajo është themelusja dhe mua më pëlqeu profesori Arbeni që tha të gjitha kujtojnë tha se zonja është Teuta, tha, në fakt është Eleni. Por gjithsesi unë nisa të shkruaj dy vargje pa më ndërpreu kjo. Sepse ajo ka zgjedhur emblemën e Teutës mbi kokë dhe është një zonjë në tokë. Që e nisa unë poezin tjemë, më ndërpreu, kjo do të vazhdojmë atë poezin. Sot kjo kompani është një lider në gjitha marketet, Qashini, Oris Gold, Scotti, janë ca marka që sot ajo është mbi 10-15 markat fuqishme të botës, për shumë të marim Rizzo Scotti, që ka italiane me fjalë, kjo është ekskluzivja e kompanisë Teuta, po ka shumë të tjera që do t'i ndiqni në materialin informativ që do japi televizioni jonë. Falenderojmë kompaninë Sigal që është gjithmonë mbështetëse e televizionit tonë dhe emisionit tim. HD Red Carpet,
wedding red carpet, që ka dhe dyqane, dyqane veshesh femrore, po ka dhe veshesh nuses. Është në blok tek njit me restorant Berlinin dhe tuk në Durrës tek shqiptarët Aulantia. Raifi Group. Raifi Group është një kompani në ndërtimi që mund porosis një garajde, dyqane, apartamente, zyra, si të kësirën këtu në palatin 27 kaq tek shqiptarët Aulantia, tek palati 1 maj garajde, apo tek parku sportiv, tek kompleks i ri që po bëhet aty që që është një kompleks shumë i bukur që do ketë edhe pjesë sportive, ish kampi, ish parku sportiv. Falenderoj Goga Basket dhe Akademin Sportive Goga Basket. Unë ju ftoj të gjithëve të dërgoni fëmijët tuaj që të luajnë basketbol. Te Goga Basket është fantastike. Është në flak, te Mikalimi Flakës. Gjithsesi, ju mund të shihni reklamën informuese tek emisioni jon, dhe aty mund merrni telefon që të regjistroni fëmijët. Kompania Diamant, që është një nga kompanitë më të mira të transportit në Shqipëri, dhe Gjoka Complex. Gjoka Complex është një kompani që ka supermarkete me produkte italiane, ka një kompani siguritie dhe një kompleks sportiv që ti si shiaks direkt dhe ka dhe pishin. Me fjallë, unë e kam parët pishinën që ka aty në mes, po ka dhe... E? Nuk besoj është. Me, për ato që nuk din nota dhe mund pinë e qikë, për dëshë nuk kanë si, me fjallë, për gjithë zonën, për gjithë, ka dhe palestra që luin kalqeto bënda e pashë, kalqeto, ka dhe palestra force. Ka dhe palestra force, nga to, po është ajo pjesa sa pashku ke ajo, te kalqeto është aty për para. Shumë e bukur, është një kompleks, që mund të shkosh me gjitha gjërat, për shembull, i hyp makinës, shko atje, merr dhe çantat me vete, bën stërvitje, lahesh në pishin, i futi në supermarket, pastaj kthehesh në shtëpi, i kompletum. Ke marrë të gjitha. Unë ju falenderoj gjithëve që ishit me mua. Faleminderit. Shihemi të premte në arshëm. Teuta. Familja jonë e madhe. Teuta, një mbretresh për mikesh. Në një botë që po ndryshon çdo ditë, siguria është domosdoshmëri. Në një jetë me ritëm të shpejtë, koha është gjithçka. Duam të ndihemi të sigurt në çdo moment. Ndaj kërkojmë zgjidhjen më të mirë online për të siguruar shëndetin e familjes. Makinën nga çdo rrezik. Strehon ton. Sigal Online. Platforma më e mirë në internet për të bler siguracionin dhe raportuar dëmin kurdo në çdo vend. Mendo të mbrosh çdo gjë me thjeshtësinë e një klikimi. Sepse e ardhmja është online. Nëse dëshiron të sigurohesh, ka vetëm një emër. Sigal, Unika Group Austria.